Kushdo që voton buxhetin e vitit 2019, në fakt ka votuar një buxhet në interes në oligarkëve dhe një pakice që është duke sklavëruar gjithmonë më shumë qytetarët e këtij vendi dhe është duke marrë gjithmonë më shumë para. Metoda e shpikur vetëm në këtë qeverisje dhe bekuar gjoja me emrin perëndimor të PPP-ve i ka kushtuar deri më sot shqiptarëve 2.2 miliard euro. Ky buxhet, i cili parashikon rritjen e kostos për 1 kilometër rrugë nga 1 milion euro, në disa raste deri në 11-15 milion euro, është dëshmia më e qartë e asaj vjedhje që qeveria tashmë po ligjëron me buxhetin e shtetit. Ky buxhet në mënyrë të paprecedent vendos në vitin 2019 një vlerë totale kontratash koncesionare prej një totali prej 105 milion eurosh. Borxhi publik me këto kontrata rritet nga 72% në 85% të produktit të brendshëm bruto.